ndeshje pa tifoz. Ne jemi platforma e atyre që udhëtojnë nga një ndeshje tek tjetra. Dhe atyre që e dinë se për të fituar nuk ka kohë për të humbur. Me Tring, ti arrin majat me këmbë në tokë. Fluturon mes historisë dhe fanellave që bëjnë epokë. Dhe nga sot, ke mundësinë që zemra të rrahë me ritmin e sulmit gjerman. Gati për Gjermani. S'ka tifoz pa Tring. Bundesliga i bashkohet ekskluzivisht platformës më të madhe sportive. Hidhu në fushë dhe bëj çdo ekran stadiumin tënd personal vetëm me Tring.